Ambasada e Ukrainës në Tiranë, ju e dini, është drejtuar vullnetarëve shqiptarë që dëshirojnë të bashkohen luftës kundër Rusisë, që të mund të kontaktojnë ambasadën e marrin informacionet e nevojshme. Ndërkohë, është formuar Legioni Ndërkombëtar i Mbrojtjes Territoriale të Ukrainës, vullnetar nga gjithë bota po i bashkojnë forcave të armatosura në luftë kundër agresionit rus. Në fakt një thirrje tillë dhe një mesazh për gjithë shqiptarët e ka bërë dhe, siç u tham pak më parë, avokati Idait Beqiri, i cili nëpërmjet një statusi në rrjetet sociale ka kërkuar të gjithë ushtarakëve apo njerëzve që janë të kualifikuar të bashkohen kësaj lufte. A e lejon ligji shqiptar që të luftojmë shtete të tjera? Si është pritur reagimi i avokatit në rrjetet sociale? E diskutojmë këtë mëngjes me të. Kam rritur në studio, ish bashkuar Wake Up-it këtë mëngjes. Përshëndetje, mirë se vjen avokati Idait. Mirëmëngjes. Nuk kemi vetëm, ama jemi në këtë bisedë edhe me ndërhyrjen e avokatit Gentian Alimadhi që e kemi në Skype. Ju përshëndesim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes juve, mirëdita. Kënaqësi që ju kemi në Wake Up. Avokat Avokati Idait, në këtë rast kemi dy avokatër. Ke qenë një ndër të parët, le të themi, që bëre një thirrje publike në rrjetet sociale për t'u bashkuar ushtrisë ukrainase. Tani ka qenë një thirrje drejtuar të gjithë shqiptarëve. Për sa kohë është vullnetare, besoj që s'ka asnjë problem apo jo. Askush nuk t'u pengon që vullnetarisht t'i bashkohesh luftës dhe t'i dalësh në krah shtetit të Ukrainës. Në fakt, unë, kur e kam hedhur këtë në statusin tim, do të thënë, Facebookut, edhe në Instagram, po edhe në Twitter, nuk e dija që do ta kërkonte një gjë të tillë edhe ambasadori i Ukrainës. Kjo është një, do të thënë, një thirrje që ai ka bërë më pas, do të thënë, sa shoh paktën edhe si datë këto. Po problemi është që në atë moment kur çdo intelektual, çdo qytetar, çdo prind kur shikon një situatë të tillë që një shtet i cili nuk është i vogël, por me rreth afro 50 milion banor, i vërsulet një pushtues, i vërsulet, domethënë, me të gjitha arsenalet e armëve dhe atje ai nuk vete për gjë tjetër, por vete vetëm për të vrarë, domethënë vete si agresor, vete për t'i marrë lirinë, për t'i marrë pavarësinë, vete për t'i acënuar demokracinë aty vendi e të tjera, dhe motivi në fund fundit është me të vërtet agresiv edhe me të vërtet domethënë pushtues, sepse në fund fundit kjo luftë është e padrejtë nga çdo lloj pikpamje. Domethënë ti do të vendosësh si zonë influence tenden, të perandorisë tënde, do më thënë, ndronë perandorinë si që ke patur, si që ke patur ish bashkimin sovjetik, do të ringresh edhe njëherë atë, dhe aty, në këtë vend, i cili prosperon, i cili do të futet në bashkimin evropian, dhe është liria dhe vullneti i ati populli që kërkon të futet në bashkimin evropian, po që kërkon të bëhet dhe antari NATO-s e të tjerë, dhe është vullnet përsëri i ati populli, ti nuk e do një gjë të tillë, po do që ti se si perandori ti jesh në kufi me Bashkimin Evropian dhe vendos këtë vijë, atëherë në një situatë të tillë, kjo luftë faktikisht, sidomos kur bëhet në shekullin e 21 dhe nuk jemi, domethënë, ka kaluar shumë vjet nga lufta e dytë botërore dhe tashmë të vërsulesh me një arsenal të tillë, armësh e të tjera, në një kohë të tillë do të thotë që nuk kemi nxjerr asnjë mësim, domethënë, nga lufta e dytë botërore me miliona e miliona viktima. Edhe në një situatë të tillë, domethënë, vetvetiu na shpirti të del, çfarë duhet bërë për ta mbrojtur realisht, për të mbrojtur veten tonë, se domethënë, sido që të jetë problemi, mbase edhe mund të kemi probleme të rënda dhe ekonomike e tjera, po të paktën i kemi fëmijët, i kemi një prembesa, i shikojmë, na gëzojnë, gëzojmë me ta e tjera. Atëre, ti shikojmë të vrarë, ti shikojmë të masakruar, të shikojmë, dhe vetë veti në një situatë tjil, më thënë, intelektuali duhet a thotë zërin e vetë, dhe unë mendova që një situatë tjil, më thënë, një ndër ato që edhe e parandalon një fenomen të tjil, e parandalon është dhe ajo që po u bë kjo luftë që të bëhet të konsiderohet si që është realisht luftë e drejtë, dhe nëse këtë luftë drejtë e
mbështet e mbron dhe jep ndihmën e vet gjithë popujt e botës dhe çdo njeri kontribon në fushën, domethënë me aq sa mundsi ka dhe me aq sa i jepet, atëherë kjo ndikon. Kjo ndikon. Në status keni sillën vëmendje edhe faktin që dikur të parë tan, si shkruhet, dolën vullnetar në luftën e Spanjës, edhe mendon se janë të gatshëm tani, bëhet fjalë për 2022-shin. Edhe si ndjesi, pas kaq shumë vitesh në kohët moderne. Jemi përballë një lufte, munden shqiptarët shohen edhe të bashkohen. Më thënë, problemi është se kjo thirrje u bë, po thirrja u bë, edhe thirrjen, domethënë, na më doli kjo thirrje para e thash nga shpirti, edhe nga situata që u përshkrova. E dyta, unë këtë luftë nuk e konsideroj luftë që Rusia bën kundër Ukrainës. Kjo nuk është luftë Rusi-Ukrainë. Sepse një luftë e tillë kudo në botë do konsiderohesh një absurd i jashtëzakonshëm. Pse i jashtëzakonshëm? Se janë dy popuj që faktikisht thuajse janë një. Jo thjesht dhe vetëm janë slav, por vetë jetesa e tyre historikisht e gjatë ndër vite ka bërë që ata janë pleksur aq shumë me njëri tjetrin sa me të vërtet burri mund të jetë ukrainas, groja është ruse. Apo nuse djalit është ruse, djali është ukrainas e të tjera. Plus që janë rreth 20% që janë rus brenda, domethënë në Ukrainë që jetojnë atje në të. Kështu që në këtë pikpamje ajo duket edhe si një luftë civile faktikisht, po ta marrësh u thell-thell edhe ta analizosh. Po problemi është që kjo luftë për mua edhe për gjithë botën, si po e konceptojnë, është një luftë që bëhet Rusia kundër NATO-s dhe kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo është lufta reale, domethënë reale Ukrainë. Pikërisht, dhe duke qenë një luftë e tillë, unë vlerësoj që nëse ka detyrime ndaj NATO-s dhe ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ova është kombi shqiptar asnjë komb tjetër në botë. Pse? Jo vetëm lirinë dhe pavarësinë ne si Shqipëri vetë e kemi nësaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe garantit e lirisë dhe pavarësisë tonë, sovranitetit tonë e tjera janë ata, edhe është NATO-a, por neve vetëm me atë që ata bënë për Kosovën, që na dhanë një republikë të dytë shqiptare dhe e çliruan ai 100 vjet gjenocid që bënte serbi kundër shqiptarëve të Kosovës, na obligon që neve kudo që të jetë NATO-a ne duhet jemi të pranishëm. Qartë, që ndryte... Dhe në këtë aspekt unë vlerësoj që ne duhet të jemi në krah dhe një ndër mënyrat është edhe kjo që duhet të jetë. Dhe konkrete më tepër. Nga ana tjetër, jo më kot kemi edhe kolegun avokat në Skype Gentian Alimadhi nga Italia. Ditën e djeshme, për këtë që nuk e di, deri në 31 dhjetor 2022 të këtij viti, është vendosur gjendja e jashtëzakonshme në Itali për të ardhur në ndihmë popullit Ukrainas. Na tregosh pak si është pritur kjo gjë atje? Po, ju përshëndes edhe kolegun e mirënjohur në studio. Kam pas mundësi të flas, mbrëm jam kthyer vonë në darkë sepse kishim një mbledhje me gjithë shoqatat, me gjithë klubet Lions ku unë marr pjesë, që të mblidhim ndihma dhe të çonim ndihma në mënyrën tonë popullit Ukrainas. Dhe pata mundësi të bisedoja me disa persona normalisht për të konsultuar, për të konfrontuar mbi këtë çështje, mbi lëvizjet e shtetit italian, mbi lëvizjet për sa i përket të sankcioneve për kundrejt artistëve sovjetikëve, kundër artistëve rusë, për shembull këngëtarë të La Scalas, muzikantë etj. Dhe këtu ishin të ndara, të të drejtën, ishin të ndara opinionet. Ka nga ta që thonë që duken shumë patetike, do më thënë ato që ti më hosh një... artisti. Një artisti të performohet në një spektakël apo në një teatr. Ashtu si janë dhe nga ta pastaj që themi të drejtën thonë pse duhet futemi në luftë kur janë dy, domethënë me një
ndjenjë egoiste, thotë që pse unë duhet të futem në luftë vetë të shoh të t'i bëj luftë Rusisë kur Rusia mua m'jep gazin, apo kur dy vende nuk janë në NATO, pse duhet të futem unë në luftë me ata? Shpresojmë që avokat mos të futet në Evropë. Absolutisht, shiko, në rang individual, ky patjetër që është një diskutim i gjatë dhe gjithkush e ka të drejtën të arsyetoj si të doj përfshirje ndihmën apo gjithçka bën. Po, në nivel shtetëror do donim dinim çfarë do të thot për Italinë që pas një gjendje të jashtëzakonshme që e kaloi me pandeminë, shpall një gjendje të dytë të jashtëzakonshme. Do thënë, a ka patur irritime, a ka patur përkraje, ka patur mos përkraje të vendimit? A kanë treguar mrekuptueshëm? Po jo. Atëherë, mund të themi në mënyrë banale që populli ja mori dorën tani me mbasin emergjencës pandemisë, por është shumë i stresuar, themi të drejtën. Sepse pikërisht mbas një stresi, mbas një depresioni, sidomos të rinjt, nga statistikat të rinjt e ndjen shumë stresin e pandemisë, arrit një stres tjetër që është një frikë më e madhe. Frikën e kanë ndjenjë të gjithë, edhe pse e kanë mirëpritur populli në masë, e kanë mirëpritur dhe duket gjëja më normale që të ishte një dekret urgjent, sepse është ndërmarrë një dekret i urgjent ku një fond i rezervuar kombëtar për 10 milion eurosh do jepet me njëherë në ndihmë popullit me ndihma humanitare, por është rëndësishme të theksohet edhe me ndihma militare, me ndihma ushtarake. Pra do ketë mjete, po stabilizohet ndërmjet ministrit të mbrojtjes italiane dhe edhe qeverisë një elenko, një listë me gjitha materialet ushtarake të cilat do çojnë në Ukrainë. Shpresojmë sa më shpejt. Kurse për sa i përket ndihmës humanitare, është aktivizuar La Protezione Civile, që është një nga institutet, do thoshja, numër 1 në botë për sa i përket efikasitetit dhe ndihmave që në raste emergjencash, duke përfshirë edhe rastet e tërmeteve për shembull, pra në rast të ndihmave të eventeve natyrore apo edhe lutrave, madhore. Kështu që është ndërmarr të themi drejtë ndryshe, edhe këtu tani ka atjetër që ka të zëra kundra veçan, që jo, zërat kundër që thonë që vetëm në Italia, siç e kanë italianë që kritikojnë veten e tyre, në Italia si ka mundësi që vetëm ne dalim me dekrete urgjente, kurse gjithë Evropa jo. Domethënë që gjithë Evropa i zgjidhin këto probleme me rrugën ordinere, rrugën e zakonshme të aprovimit të ligjeve, sepse në këtë pikë është gjithmonë problemi i atyre paletave, i atyre pengesave që në qofse do aprovoj një dekret apo një ligj në rrugë normale, janë gjithmonë ato paletat e gjukatës konteve të kështu që me këto lloj në këtë mënyrë. A ka patur protesta, avokat, në Itali? Ka patur protesta kundër agresionit rus në Ukrainë? Flasim. Në çdo qytet, sheshit janë mbushur plot me qytetarë. Unë personalisht njoh qytetar Ukrainës, zonja që pastronte zyra është nga Ukraina, po kam edhe miq të tjerë nëpër punëra të ndryshme, nëpër që njoh edhe që i dëgjoj ditë për ditë në telefon. Biles një nga miqët e mi ishte kthyer këto ditë në Ukrainë dhe e dëgjova para 2-3 ditësh që u kthye më njëherë në Poloni dhe e presim në Parma, kështu që solidariteti është i madh sepse është një komunitet prej 250.000 banorësh në Itali, të cilët janë të integruar dhe janë të lidhur me komunitetin vendas. Avokati Dajeti, ligjërisht ai lejohet Shqipërisë të paktën në legjislacionin e cilin dinje që të bëhet pjesë vullnetarisht ose jo me ndihma civile apo ushtarake në këtë situatë. Për sa i përket kësaj thirrje, e para njerë që unë u thash që është një thirrje dhe nuk është nëzitje. Jo, sepse thirrje në legislacion, është një gjë, po konkretisht ligjërisht. Ligjërisht, ne faktikisht e kemi të ndaluar që të vemi të bëjmë të vend shtetasit shqiptar për të luftuar në një vend tjetër. Kemi të ndaluar dhe e kemi me ligj, me kod penal dhe i dënojmë deri në 3 vjet. Ata që shkojnë në një luftë. E para, ne vendosëm këtë në vitin 2014, kur shqiptarët, domethënë ju vërsulën të vini për ISIS-in, të bëreshin mish për top si u përdorën. Problemi është dhe neve, domethënë digju, domethënë na
qullje, pasaj frym kosit. Po problemi është që në një situatë tillë edhe nëzitjen ne kemi, do më thënë, vepër të rëndë penale, bile më të rëndë kemi prada që i nëzisin këtë vend për luftrat të tila. Se sa por, ta që shkojnë. Po, por problemi tashme është që këtu nuk kemi të bëj me një luft pa drejt, këtu kemi të bëj me një luft pushtuse, që e gjithë bota është ngritur kundër saj, e gjithë bota e qytetëruar. Po qëndrimin e institucioneve dhe shqiptare krahasimisht me shtetet e tjera si e sheh në përkrahje të pikërisht, jo, edhe mbështetjet të Ukrainës. Po, e që ta mbyll këtë, domethënë këtu nuk bëhet fjalë që menjëherë nesër do dalin vullnetarët edhe do nisen, sepse do rregulluar dhe baza ligjore e kësaj gjëje. Me të vërtet mund dalin vullnetar, mund të dalin që ta mbështesin dhe mirë do bëjnë që dalin sa më shumë vullnetar shqiptar, sepse me të drejtë është e valishme. Ua them, sepse me të drejtë edhe Isli tha atë, evokoi që çfarë ndodhi në vitin 1936. Nuk ish problemi se ishin shumë këta të vitin 1936 shqiptarët që shkuan në luftën e Spanjës. Ata ishin shumë pak në numër. Ishte Mehmet Sheu, ishte Asim Vokshi, ishte Musa Fratare, ishte Xhemal Kadi, ishte Skënder Luarasi, ishte Velid Dede e tjera, që realisht edhe më pas luftës Spanjës u bën heronjë këtu në Shqipëri për luftën e dytë botërore e tjera, por ishte signifikative ata kur ndjen, kur nuhatën që po i vërsulej fashizmi do pushton dhe botën, edhe vajten e ndihmuan, domethënë me vullnetar vajten dhe luftuan heroikisht atje në Spanjë dhe si komb neve u lartësuam. Ishte njëjta situatë dhe tani, por si mund të bëhet ligjërisht? Me një amendament fare mirë në rast se do të konsiderohet edhe prej NATO-s, edhe prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, siç u konsiderua në Britani, se të njëjtin gjë pati thirrje vullnetar edhe në Britani. Dhe duanin vullnetar dhe zëvendëskryeministri e vendit doli dhe botërisht tha që kanë mbështetjen tonë. Okay. Edhe si shtet. Edhe i dhanë dritë jeshile, që një amendament neve themi, domethënë aty nëzitja për luftrat pa drejta. Përsa për luftrat drejta lejohet. Atëherë do mjafton të një deklarim se nuk do të ishte e jashtëligjshme që vullnetari ishte kishte po, një. Patjetër, po su rregullo baza ligjore, as nuk mund të diskutohet. Qëndrimin dikush. Qëndrimi institucional shtetror të Shqipërisë si e sheh në raport me vendet e tjera? Muam duket që të paktën në masat që mori ishte ndër të parat që sanksionet, domethënë, sikurse ju rekomanduan i zbatojnë në mënyrë korrekte dhe e kishë për detyrë ta bëndi një gjithë tjilë, e kishë për detyrë, si që u thash, se kemi obligimet jashtëzakonshme ndaj NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sikur se, do më thënë, e kemi për detyrë dhe si antarë të përhershëm, të përkohshëm të Këshillit të Sigurimit, do më thënë, dhe është mirë situata. Në këtë përfundim të pjesës parë, përshëndesim shumë avokat Gentian Alimani që ishte me ne në Skype nga Italia. Faleminderit shumë, punë të mbarë, ditë të mbarë gjithë mirat. Faleminderit avokat. Faleminderit avokat Idajeti, ditë të mbarë gjithë mirat. Faleminderit avokat.